Plotësi si numrimi të votave por shkon drejt fundit. 9 qarqe nga 12 të tilla në të gjithë Shqipërinë kanë përfunduar procesin e numrimit dhe kanë nxjerrë rezultatet, ndërsa vetëm pak kuti janë në proces numrimi. Edhe KZAZ numër 1 që i përket qarkut të Beratit ka përcjellë rezultatet përfundimtare në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve pas përfundimit të numrimit të kutisë së fundit për këtë qark. Tre qarqe që vazhdojnë me numrimin e kutive të mbetura janë Shkodra, Lezhë dhe Fieri. KZAZ numër 42 në komunën e Bushatit ka nisur që prej orës 13 numrimin e 38 kutive të mbetura, dhe pas kësaj, qarku i Shkodrës pritet të dalë me rezultatet përfundimtare në këtë garë elektorale mes forcave politike. Po ashtu, 6 kuti të zonës 49 të qarku të Lezhës, përkatësisht kutite e komunës Fushkuqes, ndodhen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në pritje të një vendimi të këtij institucioni. Numrimi i votave nuk ka përfunduar ende edhe në qarkun e Fierit, ku janë 5 qendra votimi të panumëruara.